si çdo vit është organizuar një fest me të gjithë konkurentët pas përfundimit të reality show Big Brother VIP 3. Sa ka që after party Big Brother VIP 3 ka bërë bashkë shumë personazhe të njohur mbrëmjen e sotme. Dy prej tyre ishin dhe fituesi i edicionit të dytë dhe fituesja e edicionit të tretë të Big Brother, Luizi dhe Egla. Sa kaq, të dy fituesit janë bërë bashkë mbrëmjen e sotme, teksa kanë dalë në skenë duke kërcyer në ritmet e projektit më të ri muzikor të Luis Dailyt.